Nusreti në kërkim të kuzhinjerit paga nxit reagime të shumta. Restoranti luksoz i Salban në Londër ka qenë shumë i komentuar javët e fundit. Fillimisht ishin çmimet e larta rreth 800 euro për një biftek dhe më pas restoranti luksoz u akuzua për fshirjen e komenteve negative të klientëve. Dhe tani, sipas mediave britanike, streha e të famshmëve po mundëson kuzhinjer të rinj, por paga për orë ka nxitur reagime pasi është e njëjtë me çmimin e një pure patatesh në menyn e tij. Sipas mediumit britanik Metro, Dega në Mbretërinë e Bashkuar zinxhir të famshëm të restoranteve të mishit të Nusret Gokçe premton një rrok konkurruese për aplikantët. Kështu, nëse keni arritur të merrni rolin e një shefi partie në restorantin King's Branch, do të merrni në shtëpi rreth 15 euro plus bakshishet. Sidoqoftë, sipas Glassdoor, paga mesatare për një shef të tillë në Londër është 22.078 pound. Nëse kjo ndalet në tarifën për orë, i bie rreth 11 pound i përkasin të paktën 1 pound më pak se sa ofron restoranti Salbae. Pra teknikisht kjo është një pagë mbi mesataren, por kur krahasohet dhe me artikuj më të lirë në menu, duhet të pyesni nëse një pagesë e tillë është vërtet e denjë.